Tregëtarët e tregut agroushqimor në Durrës janë hedhur në protestë sërish sot, pasi kundërshtojnë vendimin e bashkisë për vendin e ri ku do të tregëtojnë, deri në momentet kur do të përfundoj së rikonstruksuari tregu aktual. Nga vendi ku i ka caktuar bashkia e Durrësit në lagjen me numër 18 dhe vendi i njohur si fusha e Rërës, tregëtarët shprehen se tregu është shumë larg, mungojnë kushtet higjieno-sanitare dhe sipas tyre nuk ka as tenda dhe banak. I bëj thirrje bashkisë, zonës kryetare, ajo mund të jetë një zonë shumë e mirë, por dhe ajo ka rënë një pikë halli që s'po na jep drejtim. Ajo sot do është e emërume dhe nesër mund të jetë e zgjedhur nga ana jonë. Dhe shumë shpejt do vinë zgjedhjet lokale. Dhe i bëj thirrje, t'i japi drejtim këtij Mileti, se që të gjithë janë ato që e kanë votu dhe mos ia thyë zemrën këtyre njerëzve këtu, se që të gjithë të ndërshkojnë pastaj. Dhe mira o këti njerëzimi mjellon rrugëzidhe se nuk lehet mali mshirë të fatit, robë mshirë të fatit, janë gra, janë goca, kanë fmikë që janë pa punë, vinë nga ali këtu, nuk vinë nga qefi. Kemi ka që vjetë që i shërbëjmë ti popullit, që ne nuk kemi pas asnjë lloj kushti. Në vitin 2001, na hoqën nga rruga që punonim edhe na çuan te ujësillësi, te zhavorri. Kur ne na çuan atje, ne kishim vend ku e mbyllim mallin, ne kishim kushte, ne kishim të gjitha dhe ujë dhe banjo dhe vend ku ne mbyllshim mallin. Ndërsa ne këtu nuk kemi asnjë lloj kushti. Tu jemi në qiell të hapur. Malli prishet me na orës. Njëri këtu nuk vjen të blesë, është larg. E pse mos na çoni të paktën një muaj apo dy se sa, të punojmë te stadiumi. Të paktën atje ke stadiumi. Problemin e kemi mbledhur të gjithë tregtarët këtu. Jemi 350 veta. Kemi dalë në rrugët madhe. Kemi 20 vjet i paguajmë bashkisë, i paguajmë taksa të gjitha. Tani të dalin gjithë ta njerëz këtu, familjarë që presim të gjithë për të ngrenë bukë dhe dalim këtu në qiell të hapur pa një lloj kushti. Neve duam të rregullohet, ne kemi qenë të parët që neve duam të rregullohet markat atje. Po tani, më mirë le të thonë që rini një muaj, dy muaj në shtëpi, nuk është problem të hamë bukë e krip. Po, ama, të dalësh këtu në 6 mat, për asë një loj kushti, mali prishet, jetet komplet më bërdhe. Ajë mendojnë këtë, ne vesë kemi gjërat me elementare, nevojat personale ku të vinë gjithë të njërës. Në qofë se ka mundësi që betë për 3 muaj, neve të rrimë shpi muaj gjithë, e para. E dyta, tek sa djumi dishim qa kohë tani me këtë rastin e sëmunjes, malë. Kjo është protesta e dytë që tregëtarët kanë bërë, pasi kundërshtojnë transferimin e tregut dhe pse si të shprehen e pranojnë që tregu aktual ka nevojë për ndërhyrje, po si pas tyre bashkia duhet i gjejë një vend më të përshtatshëm.